Lideri mazhorancës Edi Rama ironizoi presidentin Meta që sipas tij bën deklarata të paqëndrueshme lidhur me situatën politike në vend. Deklaratat kryeministri I bëri nga Gjermania duke sqaruar njëkohësisht se sistemi zgjedhor po konsolidohet e po ashtu formula e koalicioneve ka nevojë për një ndryshim të domosdoshëm. Presidenti ka një raport shumë personal me rrotullimin e hënës, kështu që varet nga dita dhe varet nga kahja e hënës në momentin kur flet, ndërkohë që parlamenti vazhdon punën, jo vetëm që është legjitim, por është në krye detyrës dhe do të vazhdojë të kryejë detyrën për të reflektuar në Kodin Zgjedhor ndryshimet e rëndësishme që ndodhen përpara mbylljes së sesionit të kaluar, duke I hapur rrugë listave të hapura dhe njëkohësisht duke konsoliduar sistemin zgjedhor me një ndryshim të domosdoshëm të formulës koalicioneve nga një formulë absurde e cila ishte krejtësisht unikale dhe cila nuk e ka asnjë vend në një formulë që e kanë të gjitha vendet europiane që kanë koalicionin si një mundësi dhe që krijojnë koalicione parazgjedhore. I pyetur për reagime që ka shkaktuar propozimi I fundit I socialistëve në këshillin politik për mënyrën e hapjes së listave, Rama tha se ky draft është kritikisht normal. Propozimi nuk është asnjë shpikje, propozimi referohet një modeli që e kanë disa vende demokratike që përdorin listat e hapura. Çdo propozim është diskutueshëm. Unë uroj dhe shpresoj që opozita jashtë parlamentare mos humbasi kohë si që ka zakon, sepse koha nuk pret. Zgjedhja në 25 prill, votimi I ligjit zgjedhor është vetëm hapja e një procesi ku pasaj do duhet të zbatohet ligjit zgjedhor. E nëse opozita vjo me vonesat, si pas Ramos do të rezikohen pjesë të rëndësishme të procesit. Mos harrojmë që në ligjit zgjedhor kemi edhe angazhimin për sistemin e identifikimit elektronik dhe sa më shumë humbitet kohë, aq më pak bëhet I mundur implementimi I këtij sistemi dhe edhe një herë përsëris opozita është e mirëpritur të diskutojë, të japë alternativa, por që të pengojë procesin siç e ka zakon, duhet ta harrojë një orë më parë sepse nuk ka kohë për të pritur dhe sigurisht që ne nuk do presim në pafundësi. Deklaratat e Ramës vinë në kohën kur palët ende nuk kanë gjetur dakordësi për listat dhe koalicionet me gjithë negociatat e gjata në Këshillin Politik.